البصلي تاعش تجي البصاني هذا هو بوطني يدين بروبليم شي شو تشميمي نافذ تشميمي تشبو ريدن جيضا دريتيمت هذا بر بيغن نيمة ذي تشي كيمي باساجير نكثيم جيس نالهوت اسمي فاميليا تشو plus edhe çmimet që janë rritur jo vaj, sheqeri këto. Ne kemi dalë protestë për gjitha dhe do ta vazhdojmë derisa të gjejmë po që gjithë të gjejmë drejtën. Marrim një prononcim të kryetarit. Kryetar, cilat janë kërkesat kryesore që ju keni? Do kemi një prononcim për të gjitha mediat? Jo, tash ti filloj. Të nderuar kolegë, Sindikata Shqiptare e Taksive sot organizon një protest qytetare, se ne jemi shërbim publik taksi dhe jemi qytetarë. Ju lutëm shumë të zbatëm rregullat dhe ligjet që të tregojmë qytetari, mos të blokojmë as rrugë dhe qëllimi jonë të arrije deri në fund. Sindikata Shqiptare e Taksive sot organizon protestën me qëllim kryesor tre pika. Me qëllim kryesor tre pika. Pika para është ngritja e karburanteve. Për ngritjen e karburanteve si në gjithë Shqipërinë, ashtu edhe për ne taksit, është shumë e vështirë për arsye të punës tonë dhe shërbimit tonë publik. Prandaj, i kemi kërkuar dhe i kërkojmë të gjithë institucioneve shtetërore dhe zotit kryeministër, me qenë se në kohën e pandemisë komunikojmë me Sindikatën Shqiptare Taksive dhe nga 40.000 lek që morën gjithë shërbimi transportit, ne na dhanë nga 26.000 lek për 3 muaj. Dhe na e plotësoi kërkesën dhe e dyta, dhe për fiskalizimin e taksive, na parashtojnë nga fiskalizimi. Kështu që edhe sot ne i kërkojmë kryeministrit Edi Rama që të na mbështesë prapë, të ule akcizën e të ule të veshën për shërbimin taksi, duke në ule, duke e 130 lek, të gjitha nga litri i naftës, ne të shërbim 24 orë në 24 orë, shërbim popullit më lirë, se nafta është tretë dhe ne imi të detyruar të ngrejmë çmimet për arsye se nuk del kostoja. Dhe duke ngrejmë në çmimit e akë konsumatori, duke e mbajt mi shpinë konsumatori, atë e takon që popli do të paguje tre fish më shumë se shka paguitur. Kur ne, që në vitin 2009, edhe dhe i sot në 2022, nuk kemi ngritur shmimet, ku atubuza shërbimi urban, nga 20 lek të vjetra, sot a ka arrit me 80 lek. Pika dytë është anullimi ullëzimit të vitit 2009, ku... Pika 2 është anullimi ullëzimit 2009, ku aty thuhet që liberalizimi i licencës taksi, 4+1, kjo në ka degraduar komplet biznesin tonë, për arsye se ble makinë, gjdo qytetar mund të ble një makinë dhe dalë taksi, ku në Europë është 1.000 banorë një taksi. Vetëm Shqipëria është, për shembull ju jeni vetë në Tiranë, ku në Tiranë më vjen ka mbi 2000 taksi të regjistruar në Bashkinë e Tiranës, janë 1600. Plus edhe ndihmat që vijnë këtu dhe nuk ka punë. Edhe kështu që ka ra puna për gjithë taksit. Dhe është vështirë që një taksist të jetojë, të mbajë një familje me këtë punë që është edhe me këtë shtetin plus trafikut që është shumë i rënduar. Dhe e treta është heqja pikës 11 të licencës taksi 4+1, që jenë bo kërkesa her pas here, për arsye që në kërkot një bilet për nëntim rezervim, si kur ne jemi autobuza. Ajo kanë gjenë me bilet autobuzi, kushte ne këtu, ne taksit, ne nuk jemi autobuza, ne jemi 4+1, ne mund të adërgojmë një në Durrës edhe këthejmi bosh. Pse të këthejmi bosh? Ku unë e kam për nëntim rezervim, dhe marrë në Tiran, dhe asë në Tiran, ose e tjetit, dhe marrë në Elbasan, dhe dërgojnë në Elbasan. Po ne kemi asë vështirësin me policin edhe me familje tona, kur ikim për nëj halë ose nëj problem, ose për qef, dhe nuk e kësem dhe familjen tonë. Kjo, këto janë, mund të flasë sekretari për gjithë shumë Gjevit Bara. Atëhere, përshëndetje gjithë pjesëmarrës të kësaj proteste paqësore, po për të kërkuar drejtat tona që janë emërohuar që në vitin 2009.
Bashkia e Tiranës nuk ka funksionuar fare që nga 2009, sepse me ligj duhet i shoh çmimet tona për çdo vit. Ndoshta sot është shquar çmimi sepse është shquar nafta, vitin tjetër mund të ulet çmimi sepse ulet nafta. Po bashkisë nuk i ka rënë mendja këto sepse ka ca oligark me ca kompani fantazme që unë s'mund të gjej se s'në bëj gjën shteti, por unë duhet njoftoj kolegët e mi, televizionin që po na ndjekin, se prej pardjet deri sot qytetarit taksist i duhen 10.000 lekë më shumë. Në vit në para 10 ditësh ishte 19.000 lekë dita taksisti për të paguar naftë, sot i duhen 27. A mund të ketë ndonjë shqiptar që thotë se është mirë? Unë them se jo, përveç këtij katit të dytë që këtu. Tjerë thonë jo. Dhe kështu si taksistat janë në zgripin e fundit, megjithëse taksistat paguajnë taksa, admirime, sigurime, taksa shkolle, 1.000 arsye për qënë të zemruar. Sot taksisti nuk thehet bosh, ku handikapet në Shqipëri nuk kanë fund. Kodi rrugor thotë ik e hajde, kurse udhëzimi thot mos hajde. Pra këto janë handikape shqiptare që sindikata do të luftojë vazhdimisht, i kena kërkuar vazhdimisht, por ne nuk do të heshtim. Kësaj herë nuk do të heshtim sepse zgjerbi i fundit është i taksistat rrezik më udhëzu me ikën shtëpi se nuk kanë mundësi më të jetojnë. Ju falenderoj që na respektoni dhe na intervistoni dhe na krijoni mundësi.